Përshëndetje të nderuar televizikues, kudo që jeni duke na përcjellur në këto momente, takohemi sërish si çdo të martë në intervistën e javës në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Do të flasim sonte për çështjet kryesore ekonomike që e preokupojnë vendin ton. Flasim për ndërmarrjet publike, për krizën e disa prej tyre, flasim për reagimet e fundit, flasim për fatin e trepçës, të postës, të telekomit të Kosovës, natyrisht dhe për atë se çka është duke bërë qeveria dhe saktësisht dikasteri që merret me çështjet ekonomike, pra Ministria e Zhvillimit Ekonomik, për të krijuar një ambient më të mirë, për të tërhequr investimet huaja dhe për të dhënë një shtytje përpara zhvillimit ekonomik në Kosovë, që është duke hasur në disa pengesa dhe ka sfida të jashtëzakonshme pra për t'i tejkaluar. Për të gjitha këto, sonte do të diskutojmë në studio me kreun e MZH-s, ministrin Valdrin Lluga. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Atë janë disa aktualitete në fakt që lidhen me sferën ekonomike dhe konkretisht me dikasterin tuaj. Do doja t'ja nisja së pari me trepçën, sepse tani gjithnjë sa më shumë kalon koha, afrohet edhe ai momenti për të parë se cili bord në fakt do ta drejtojë kompaninë, duke bazuar edhe në ligjin që është në fuqi. Por para se të shkojmë te ajo se çka ka ndodhur me kompletimin e bordit që është në proces e sipër, flasim pak për reagimin që pati drejtori i ndërmarrjes, Ahmet Mava, i cili pati një kritik në fakt kundër jush, ju pati një reagimin tuaj, por tani ju kemi drejt për drejt këtu në studio për ta shpjeguar edhe më tepër. Në fakt cila është e vërteta? Drejtori ka skaduar kontrata apo jo? Po. Është vërtet, me datën 6 shkurt është skaduar kontrata dhe normalisht nuk ka pasur të drejtë këtë çastin në objektet e trepçës, sepse drejtori nuk është që ka ardhur në krye të trepçës nga një ish pozitë tjetër që ka pasur në trepçë, por është ardhur nga jashtë, prandaj si e tillë me përfundimin e kontratës kthehet, pra nuk ka ndonjë pozitë të mëparshme që është kthyer në pozitën e mëparshme, por realisht nuk është dashur të futet tash në trepçë. Dhe një gjë e tillë nuk ka ndodhur dhe unë djeu çudita kur e pash një letër dorëheqje që realisht nuk e di nga çfarë është dorëheqja, pra pozitë nuk ka pasur dhe një gjë e tillë u drejtua edhe me kritika nga unë, se unë kam bërë presion, pra drejtorit të trepçës. Realisht presion absolutisht në asnjë formë nuk kam bërë, ato çfarë unë kam bërë, se realisht ku marrën në pozitën e ministrit, i kam bërë rreth 5 vizita në trepçë për ta shikuar situatën nga afër, sepse ka pasur në vazhdimsi ankesa nga punëtorët për jo menaxhimin e duhur të trepçës dhe si rezultat kemi shkuar me ekipin në vazhdimsi për të shikuar rregullimin e këtyre problemeve dhe ankesave, disa nga të cilat janë rregulluar, disa kanë mbetur akoma pa rregulluar. Dhe në fund kur skadoi kontrata, ka ardhur një kërkesë e cila është kërkuar të kemi 2 persona të autorizojmë në bankë qendrore që të kenë çastin në llogari bankare për të shpërndarë rrogat dhe me automatizëm, pa e njoftë kush është, as emrat nuk e di, ne kemi autorizuar zëvendës drejtori, normalisht si person të dytë, dhe drejtorin e financave. Dhe siç duket, zotit Mave kjo i ka penguar dhe ka shprehur në atë farë forme. Pra kjo është e tëra dhe nuk ka asgjë tjetër. Se nganjëherë drejtorëve të kompanive publike dhe kur ju marron mandati, ju vazhdohet për disa muaj derisa të zgjidhet drejtori i ri. Kjo nuk ka mundur të ndodhte me zotin Mava në këtë rast? Kjo varet për situatës se si është. Domethënë, nëse paludojmë tek Telekomi, aty kemi një status ndryshe. Po kemi një drejtor që ka marruar kontrata. E ka marruar kontrata dhe Komiteti Drejtues për Ndërmarrje Publike apo ndërministror ka marrë domethënë vendim unanimisht që të rekomandoj shtyrjen e afatit tek qeveria e Kosovës. Pra është bërë një rekomandim apo propozim. Kurse ne e dim që në Telekom, qeveria e Kosovës është aksionar 100%, është një shoqëri e regjistruar, funksionon domethënë edhe ka vite. Trepça është një rast. Trepça pak është rast më specifik dhe ka pas implikime ligjore, prandaj nuk kemi arritur si komitet të marrim vendim, për arsye se Trepça së parë nuk ka ndonjë statut të definuar. As nuk është shoqëri aksionare, as nuk është nën AKP. Prandaj edhe këtu aksionar nuk është 100% qeveria, është 80% qeveria dhe 20% janë punëtorët. Duke e pa këtë komplikim të situatës së si është vendosur, pra unanimisht nga i gjithë komitetit që është nga 5 ministra, që ta lëmë në këtë formë deri në zgjedhjen e bordit për arsye se kjo do të kemi pasur edhe mendime ligjore të cilat kanë qenë kundërshtuese, prandaj edhe kjo është pasi forma më e mirë. Nuk ka të bëjë asgjë personale me askën,
po të ishte rasti trepçës, një sikur se i telekomit, me siguri për të dytë paralel do të ishte shtyr afati sepse afati nuk është shtyr për ndonjë mandat të gjatë, por vetëm deri në formimin e bordit apo maksimalisht në kohë 3 muaj. Kjo është e tëra. Megjithatë, ajo që është me rëndësi se çfarë drejtimi do të marrë fati i ndërmarrjes trepças, se ka kaluar mjaft kohë prej nga miratimi i ligjit për trepçën, do duhet fakt të ishte bërë bordi. Pse është vonuar kaq shumë dhe kur saktësisht, a keni ndonjë koordinat konkrete se kur do jetë bordi i gatshëm? Vonesa kryesore është se kur të kompletohet bordi, duhet të jemi sigur që kompletohet në formën më të mirë të mundshme, sidomos duke shikuar pak më afatgjatë. Siç e dim, trepça ka implikime në çfarëdo lloj forme, kërkohet aprovimi i parlamentit. Për shembull, nëse dëshirojmë të aprovojmë një statut, duhet të aprovojmë në parlament. Nëse dëshirojmë ta... Kjo është ajo që parashë ligji. Që parashë ligji, domethënë nëse dëshirojmë ta prekim ndonjë aset, të investojmë në asete apo të bëjmë ndonjë zhvillim, çdo gjë duhet të kalojë në parlament. Prandaj për të pasur një pajtueshmëri të madhe në parlament, duhet gjithashtu që të plotësohen disa kritere edhe me anëtarët e bordit edhe me gjitha gjërat tjera. Prandaj kjo ka marrë kohë, edhe nga qeveria e kaluar nuk ka qenë e mundur të realizohet, që kanë pasur pothuajse 1 vit kohë. Kurse ne me njëherë ku kemi ardhur në qeveri, kemi filluar procedurat, kemi shpallur procedurat dhe tash kemi pranuar diku rreth 140 aplikantë edhe është në proces e sipër. Pra është një proces që unë besoj deri në mes të muajit prill do të jetë i përfunduar edhe ky bord. Edhe pastaj më njëherë do të fillojmë me përfundimin e statutit, regjistrimin e trepçës dhe me hapjen për investime të huaja apo vendore në trepçë. Megjithatë e përmend kuvendin, ju dini për shemb, sot kuvendi ka të lashe të vazhdueshme, mungesë korrumi e tjera. Jemi në një periudhë goxha kritike edhe parlamentare. Kjo është problemi edhe një ndër shkaktarët të vonesës është se fokusi i parlamentit nuk ka qenë saktësisht ekonomia e vendit apo këto projekte madhore të televizionit përpara, por ka qenë kryesisht demarkacioni, tema të tilla të cilat e kanë tema që s'po zgjidhen. Kështu që është e vërtet domethënë jam shumë optimist që edhe kjo punë do të kryhet shumë shpejt, prandaj unë besoj që këtë javë apo javën tjetër nëse përfundon demarkacioni do të ishte me të vërtetë një lajm jashtëzakonisht i madh për ne sepse do të hapte rrugën edhe për zhvillimin e shumë projekteve të tjera. Zhvendosë energjia ndoshta pak edhe në çështjet ekonomike. U fol nëpër media se është lista serbe se çdo gjë politizohet, sidomos kur është fjala për trepçën, një ndërmarrje në veri, ju dini ndërmarrja funksionon e ndarë, pjesa në veri, pjesa në jug, dhe kjo është problem vete. U fol se lista serbe, serbët, politikanët lokal serb po pengojnë në këtë rast. Qëndron një gjë e tillë? Nuk është, normalisht është pengesë, siç e dimë domethënë ne kemi në veri një pjesë jashtëzakonisht të rëndësishme të trepçës. Qëllimi jonë është që trepçën ta regjistrojmë si trepça shoqëri aksionare si një entitet. Pra jo e ndarë kështu si është tani. Absolutisht, nuk dëshirojmë ta ndarë sepse trepça ka pasuri, i ka 3 njësi biznesore, pra në veri, në jug dhe në artan, dhe ne dëshirojmë ta mbajmë të tillë në një qati. Për ta bërë një gjë të tillë, normalisht kjo kërkon të kemi një pajtueshmëri edhe me pjesën serbe, për arsye që është një pjesë e rëndësishme në anën serbe. Dhe një gjë e tillë ka qenë është punë negociatave, punë në mënyrë që të kemi sa më shumë pajtueshmëri, është pjesa për shembull sa anëtarët bordit i takojnë serbëve sa shqiptarëve, siç e dini janë 9 anëtarët bordit gjithsej, 2 vijnë nga pjesë të punëtorëve që janë sindikata e trepçës, si në jug ashtu edhe në veri, pra kemi 2 sindikata për momentin, të dyja do ta keni përfaqësues dhe normalisht besoj që kemi arritur një marrëveshje në pjesën se sa serbët e përfaqësohen në këtë bord dhe ajo është e kënaqshme edhe për palën e serbëve. Dhe kjo është një gjë që është e arritshme, është e kënaqshme dhe i hap rrugë krijimit të bordit. Megjithatë, të kujtojmë se janë serbë pikërisht ata që kanë çuar në gjykatë kushtetuese çështjen e trepçës. Ligji gjykata e ka refuzuar në fakt ankesën e tyre dhe e ka konsideruar si tendencat janë të ndryshme. Gjithmonë ka tendenca për çka do, po më rëndësishme është që sot kemi për shembull çdo shitje që e bën edhe trepça në veri, edhe trepça në jug. Kërkohet aprovimi i Ministrisë të Zhvillimit Ekonomik për shitje dhe për eksport apo për tenderim. Pra ne pjesa e veriut afaron në mënyrë pozitive? Absolutisht, po. Pjesa e veriut në mënyrë pozitive e jugut. Po, absolutisht. Pjesa e veriut çarkullon më shumë, proponojnë më shumë zeje, edhe eksportojnë më shumë. Për çdo veprim të tillë marrin autorizim nga MZH, nuk është që ata mund të shesin sa dojnë pa e autorizuar MZH-ja. Prandaj sepse nuk mund ta eksportojnë nga Kosova. Si rezultat bashkëpunojnë këtë aspekt,
në vazhdimsi bashkëpunojnë. Kemi komunikim të rregullt, sa herë që hapin ndonjë tender, kërkojnë aprovimin tonë. Domethënë nuk kemi asnjë bashkëpunim hiç. Deri vonë kanë paguar tantjema rregullisht, që pjesa e jugut s'ka paguar asnjëherë. Pra këto janë me rëndësi ti kuptojnë. Realisht pas ka qenë edhe pjesën e jugut me va dhënë. Po jo, absolutisht, po do të thonë që ka mundësi për bashkëpunim, ata nuk është që unë po kuptoj që e kanë disa persona dhe në pjesën e tyre që kanë qëllime ndoshta jo të mira për Trepçën, po në përgjithësi momentalisht situata nuk është edhe aq e keqe sa i përket bashkëpunimit. Këtë po vlen. Dhe ndërkohë që ju po shikoni t'i kaloni këto procedura, pra bordin e të tjera, statutën e gjitha ato që parashihen me ligj, a ka interesim konkret nga investitorët tuaj? Se ju dini, Kosova megjithatë nuk ka fuqi investuese në Trepçë. Është një industri minerar që kërkon investime të jashtëzakonshme, investime që megjithatë sjellin profit dhe investitorët e jashtëm ka pas më herët interesuar për shembull nga Anglia apo biznese të tjera që kanë shprehur interesim për të investuar në Trepçë. Ndërkohë, ka konkretisht ndonjë mundësi që po qarkullon në zyrat e MZH-s? Është interesant për Trepçën, sepse për Trepçë ka interesim nga mbar bota. Tash siç e di isha në kanat me promovimin e potencialeve minerare në Kosovë, edhe Trepça është e pamundur se sa shumë e njohin Trepçën, sa shumë i njohin ata gurët e Trepçës, edhe vetë kompanitë kanadeze thoshin që gurët si Trepça janë shumë rrallë gjenden nëpër botë. Domethënë ja dinë vlerën jashtëzakonisht të madhe. 4 kompani në muajin prill dhe maj do të jenë prezent në Kosovë nga si rezultate e kësaj konference, do vinë ta vizitojnë, kanë kërkuar ta vizitojnë edhe minierën e Trepçës, normalisht sepse ka interesim jashtëzakonisht madh sa i përket Trepçës. Tu domethënë veç duhet jemi kujdes se si zhvillojmë ato projekte, cilat kompani të janë pjesë e asaj gare. Edhe unë besoj që nëse një proces bëhet i mirë, transparent, unë besoj që Trepça ka me pas ditë mira në të ardhmen. Një punë e mirë është bërë me ligjin mbi Trepçën, edhe pse ligj shumë bazik. Ajo punë e mirë është se gjitha ato borxhet e këqija që ka pas Trepça janë lënë me AKP-n, kurse pjesa e aseteve është transferuar në Trepçën e re që do të krijohet. Prandaj një gjë e tillë pastron edhe i tërheq shumë më tepër investitorë se sa po të ishin edhe borxhet atëherë do të kishte dyshim. A është pengesë sepse Serbia vazhdimisht pretendon jo vetëm për Trepçën, por edhe për asete dhe prona të tjera në Kosovë pretendon ta ketë ajo pronësinë. Është problem për investitorë një gjë e tillë, sepse investitorët duan stabilitet nga pikpamja ligjore, nuk duan të kenë asnjë të lashtë. Absolutisht nuk paraqet asnjë problem. Edhe arsyeja kryesore është se prapë them, me ato borxhet e vjetra, me gjitha pretendimet e çdo kujt që mund të jenë, do të mirret agjencioni i privatizimit edhe ka fondin e caktuar që nëse çdo rast fiton dikush ndonjë ankesë që e bën, atëherë kanë fondin e caktuar i cili do t'i kompenzojë. Trepça si shoqëri aksionare do të jetë 100% e pastër dhe nuk ka askush asnjë kapacitet që të ketë ndonjë claim ndaj kompanisë. Pra nëse edhe politika ka një konsensus dhe nuk i pengon gjërat, atëherë brenda këtij viti mund të kemi një dritë jeshile për një investitor potencial drejt Trepçës. Unë pres që deri në muajin maj ta regjistrojmë Trepçën, ta kemi certifikatën e biznesit. Pastaj gjatë një 3-4 muaj kohë duhet të bëhen është shumë rëndësi ta kemi një certifikat të rezervave, sepse ne kur bisedojmë për Trepçën, bisedojmë për rezervat e viteve 80-ta apo 70-ta realisht. Tash duhet ta kemi një të vitit 2018. Pra të kemi një kompani që ka emër dhe të vjen në të njëjtat shpuarje që i ka Trepça aktualisht, mund ta bëj riverifikimin e rezervave. Dhe pastaj pas që të bëhet riverifikimi i rezervave, ne marrim një certifikat të re të rezervave dhe pastaj ajo e hap dyert tek investitorët e huaj sepse dihen qartësisht se sa janë rezervat me metodat e fundit që kalkulohen. Dhe një gjë e tillë unë besoj që në fund të vitit duhet ta jemi të gatshëm që të paktën të kemi të hapur diçka për investitorët e huaj, pra të kemi interesimet e para, ndoshta edhe konkretizimin e parë të investimit. Mirë, të kalojmë tani te ndërmarrja tjetër publike, posta është ankuar, bordi është ankuar, ata kanë shumë ankesa, në fakt rrezikojnë mbeten pa paga. Ky është paralajmërimi që vjen prej drejtuesve të kësaj kompanie. Është ndarë, Posta e Kosovës funksionon si kompani e ndarë. Telekomi është kompani me vete. Posta ashtu nuk është se ka afaruar me ndonjë farë rezultati pozitiv, por ju sigurisht i keni parë gjithë ato ankesa dhe një listë atë njoftimin e bordit se pse ata ankohen realisht. Çfarë do bëjë qeveria me Postën? Si do i përgjigjeni kësaj kompanie? Kujtojmë se drejtuesit e saj, po dhe punëtorët kanë rroga që janë dukshëm mbi mesataren në sektorin publik.
Po, domethënë është e vërtetë që posta, si shumë dëmare tjera, nuk i kanë punë shumë mirë. Ne normalisht jemi aksionar, jemi pronar, qeveria është pronare e këtyre dëmareve dhe normalisht pasi që të konfirmohen ato humbje për të mbajtur në ekzistencë, duhet të subvencionohen, domethënë kjo parashitet edhe me ligj. Mirë, po për ta subvencionuar një ndëmarrje janë disa procedura që duhet të ndiqen, janë disa rregulla të lojës që duhet të ndiqen, dhe ato rregulla janë që ato humbje që raportohen nga një institucion publik, nga një ndëmarrje publike, duhet të konfirmohen edhe nga rregullatori e asaj industrie. Në këtë rast është rregullatori që e mbulon pjesën e telekomunikacionit të postës, dhe pas që shkon përmes rregullatorit dhe ne e marrim konfirmimin, zakonisht shkon edhe subvencionohet ndërmarrja për të mbuluar një pjesë të humbjeve. Një gjë e tillë nuk është respektu, është ku posta ka pas tendenca me përmbarusmi të heqparat nga thesari, kemi reagu me domethënë shfrytzu vakumi institucional ku nuk ka pas në atë moment, edhe në momentin që kemi ardhur, kemi bë ankesë, e kemi çuar rastin në gjykat, domethënë është duke vazhdu. Pra, jemi në një situatë ku realisht menaxhmenti apo ndërmarrja që është në pronësi të shtetit, po do m'ja marr parë me zërë shtetit, dhe kjo është pak e çuditshme. Po ne nuk jemi kundër ndihmesës, absolutisht. Këtu kemi problemin në dy anë është problemi edhe që nuk është respektuar format marrëdhjet e subvencionet, po problemi edhe i menaxhimit, domethënë. Kemi, siç e tha ti, posta e Kosovës e ka rrogën mesatare diku rreth 800-850 euro. Posta e Shqipërisë e ka rrogën 400 euro mesatare. Domethënë ne jemi dy fish mbi postën e Shqipërisë, ku mesatarisht të hyrat janë të njëjta pothuajse në nivel të vendit. Pra, një gjë e tillë, s'po flas edhe për numrin e punëtorëve që ka mbi popullim, normalisht ka pasur në menaxhmentin, menaxhmenti ka rroga super të larta. Ajo ajo është një rrogë, 2-5 rroga menaxhmenti, po flas si tonësi është shumë e rëndësishme, ajo lun rol shumë. Nga ana tjetër, problemi kryesor është se posta të hyrat kryesore, mbi 50 apo 60% të hyrave, i ka nga qiraja që i merr nga objekte që shfrytëzon Telekomi i Kosovës për shfrytëzimin e objekteve para merr qira. Pra, po të privatizohet sot Telekomi, një kompani private, ndoshta thotë nuk më duhen objektet e postës, ose sepse qiraja është e subvencionuar, është qiraja e mirë. Prandaj do ta fut në krizë edhe më tepër. Nëse ne duhet të reflektojmë në këto aspekte, ne duhet të reflektojmë duke shikuar të ardhmen, Telekomi do të privatizohet. Dikur s'ka çfarë pa privatizuar, sepse nuk mund ta mbajmë kështu siç është. Prandaj në momentin që privatizohet do të futet në krizë edhe më të madhe. Vetëm që kemi në publik duket absolutisht, po ideja është që për ta operuar më mirë duhet ta privatizojmë. Dhe ndërkohë duhet ta ndihmojmë postën. Si mund ta ndihmojmë? Kam biseduar edhe me drejtorin ekzekutiv. Ne duhet të shikojmë si qeveri që shërbimet që qeveria i bën përmes sistemit bankar mund t'i kalojnë nga posta. Për shembull, janë diku rreth 28 skema sociale në Ministrinë e Punës. 2 ose 3 transferohen përmes postës, pjesa tjetër janë përmes bankave. Pse mos t'i bëjmë gjitha ato, apo shumicën atyre, nga posta, sepse secila transfer krijon të hyra për postën, dhe një gjë e tillë do ta pavarësonte postën nga bankat. Nuk është se nuk fitojnë. Domethënë është më tepër ka klientelë shumë që ka shumë zhurmë, mirë po janë kryesisht raste speciale dhe raste sociale dhe i marrin, domethënë posta mund ta kryejë punë, posta ka shumë deg, ka rreth 500 pika dhe mund ta bëjë perfekt atë punë. Prandaj këtu kështu të thash, domethënë është pjesa faji menaxhmentit, është faji edhe i qeverisë pse nuk i ka kanalizuar më shumë shërbimet nga posta në mënyrë që ta kemi një postë me të hyra më të mëdha, ndërkohë menaxhmenti me bë punë më të mirë në ristrukturimin apo zvogëlimin e kostos, edhe do të bëjë vetë qëndrueshme, edhe pa kurrë problemi pse të subvencionohet. Edhe unë besoj që kjo vlen për secilin ndërmarrje publike. Se mund të jenë të momente plot punëtorët postës që na shohin do mbesin ata pa paga, apo do të pa paga nuk besoj. Është më shumë një alarm i menaxhmentit që situata nuk është shumë e mirë, po problemi është edhe tek mungesa e kryeshefit të Telekomit, sepse pagesat për qira nuk e dia janë duhet mi shikuar se si është situata, sepse mungesa pagesës së qiras nga Telekomi krijon mundësi atyre mos të marrë paga, sepse ajo është hyra kryesore siç e thash. Prandaj në momentin që zgjidhet pjesa e kryeshefit të Telekomit,
ishtë dashur edhe pjesa e postës më rregullu paktën përkohësisht, po them në mënyrë permanente sepse kanë humbje në vazhdimsi. Me që dole te Telekomi, te kryesheva, aty ka mbaru kontrata Agron Mustavës, që është kryesheva aty, ndërkohë qeveria ka vendosur që t'ja vazhdojë sigurisht kontratën. Pra, ky është njoftimi që është më herët, do zyrtarizohet një vendim i tillë. Po edhe Telekomi është një kompani e mbipopulluar me punëtor, me paga dhe më të larta sa të postës, dhe nëse bëjmë një krahasim me operatorin privat në fushën e Telekomit, operatorin tjetër, që operon me shumë më pak punëtor, me rroga dukshëm më të vogla dhe ka një avarizëm shumë më të mirë. Çfarë do të bëjë qeveria me Telekomin? Telekomi, momentalisht ka diku rreth 2300 punëtor, një rrogë mesatare rreth 1000 euro, 980 euro. Ne jemi në pritje të themelimit të krijimit të bordit gjithashtu, sepse përmes bordit bëhet edhe ristrukturimi i ndërmarrjes. Pres me pas ristrukturim mjaft mirë, domethënë do të punojmë afër me bordin. Çfarë kupton ristrukturimi, që do të largohen njerëz nga puna? Jo, nuk është situata për me prek domethënë vend pune. Po ajo që mund të bëhet është zvoglim i shpenzimeve operative, edhe zvoglim i dukshëm. Prandaj nëse bëhet një zvoglim i mirë i shpenzimeve, posta mund të shpëtohet, Telekomi mund të shpëtohet shumë lehtë. Për momentin, në vitin 2016, Telekomi ka diku rreth 6-7 milion euro humbje. Ky vit mund të jetë edhe më i keq, sepse nuk është që kanë ndryshuar të hyra, ndërkohë dikur një kompani që jepte me 10 milion dividend për 80 milion i ka pas në vit fitim. Për qeverinë. Po, në përgjithësi tregujt i telefonisë mobile i ka zvogluar margjinat e fitimit, sepse interneti i ka zvogluar nevojën me përdor telefonatën e këto. Kompanitë, grafikonet e kompanive ku do në përvot tregojnë fitime megjithatë. Po, absolutisht, se ka hapësirë. Domethënë ka hapësirë, edhe në Telekomin e Kosovës. Sot për shembull i ke diku rreth 30 milionë euro që janë lista pagave për Telekom. Nëse mandej janë disa 10 milionë diçka janë shpenzime të qerave, të përfshirë postën dhe objekte tjera private, lokacionet ku vendosen antenat, shtëpitë e këto që paguhen qera. Nëse këtu reflektohet dhe zvoglohet pra këto kosto, të paktën për një 20 apo 30%, këtu do të thotë që të kemi mbi 15 milionë euro kursime. Me ato 15 milionë euro kursime, posta Telekomi del më një herë në fitim. Prandaj ka mundësi, kërkohet pak vullnet, kërkohet mirëkuptim, sepse edhe nga punëtorët që atë nuk është e lehtë, por nëse edhe vazhdon Telekomi me u shfrytzu në vazhdimsi pra kështu, duhet vje koha kur edhe shteti duhet ta subvencionojë. Nëse shteti vje koha me subvencionim Telekomin, atëherë nuk janë punë hiç mirë. Dhe nëse privatizohet, normalisht një privatnik do të operon me Telekomin nga 2300 punëtorë që i ka, nuk i duhen më shumë se 700 apo 600 punëtorë. Prandaj do të ketë një largim masiv nga puna, apo do të ketë paketa stimulive që ta lojnë vetë punën, siç ka qenë rasti në Kroaci e vende tjera, por nuk mund të operojë asnjë kompani private me gjithë ta punëtorë. E përmendet i operatorin tjetër privat, i ka 600 punëtorë, njëjta madhësi për nga shërbimet, mos më e madhe tash me shërbime tjera, shtesë, me një rrogë mesatare diku rreth 650 euro. Do që kanë profit vazhdueshëm. Pa aty është domethënë qëllimi. Këtu duhet marrë një menaxhment i guximshëm, duhet vi një bord i guximshëm dhe unë besoj që vetëm brenda një viti Telekomi mund të kthehet në kompani profitabile. Jo, përmendën duhet vendime të guximshme, po tani të flasim edhe që është realitetin, s'ka parti që s'ka qenë pushtet, po ato që kanë qenë në opozit, gjithë kush ka mundur ka punësuar në postë, dhe është jorë se një rrogë 1000 euro për ndoshta për punë edhe që janë shumë të lehta apo s'bën fare aty te kjo kompani publike. Kështu që ka shumë interesa. A keni rezistencë politike sepse nëse janë gjitha partitë atëherë është lehtë, sepse për të gjithë preken. Gjithë preken nga pak edhe do të jetë prapë nivel të duar. Që nuk ka vendim i lehtë. Nuk është vendim popullor. Domethënë është vendim që e bën për të mirën e vendit, e bën për të mirën e buxhetit. Nuk është fair as që një kompani që marrin për shembull, ndoshta janë 2000 sa punëtorë që marrin rroga të mira, por nga ana tjetër të subvencionohen me tatimet e 1 milion apo sa prapë nga taksa pagues. Domethënë as kjo nuk është në rregull. Ato taksa paguesit mund të ankohen thonë pse mi subvencionojnë rrogat më të mëdha në Kosovë, kupton?
Edhe ajo ka logjikën e vet nga ana tjetër, pra duhet të shikojmë të dy anët. Nuk është drejt njerëz që marrin ndoshta 300-400 euro, hajde deri 500 euro tani të paguajnë të tjerë për një kompani me 1000 euro mesatar. Shumë e logjikshme, domethënë nuk është në rregull. Duhet kemi pak një barazim pak më të mirë. Unë nuk jam kundër stimulimit punëtorëve, bonuseve, sidomos kur kanë konkurrencë nga sektori privat. Domethënë është mirë për mi motivu me rrit fitimin e kompanisë të ketë bonuse vjetore apo çfarë do qoftë, por nuk jam në favor të rritjes së pagave në mënyrë enorme. Domethënë sot e kemi kryeshefin me një pagë rreth 5600 euro. Kupton është sa bën ja 3 herë sa kryeminist, 5 herë sa një ministër. Absolutisht, gati 5 herë, jo gati, por 5 herë se sa rroga ministrit. Megjithatë, privatizimi duket se është zgjidhja më e mirë, sepse është fare thjesht që logjika e sipërmarrjes private është krejtësisht nga administrimi publik që bëhet me numër të tepruar punonjësish, me bonuse, me gjitha këto. Ka ndërmarrje publike që kanë marrë bonuse duke performuar në mënyrë negative, ju keni raportin e ministrit. Është vërtet. Për privatizim unë pajtohem, mirë por nuk është momenti. Nuk është momenti për dy arsye. Kemi arbitrazhin në proces, edhe kemi duke pasur domethënë humbje si operim. Përdesë kemi këto dy gjërat, hapja në privatizim do të ishte jashtëzakonisht ja humb vlerën e telekomit. Dhe si rezultat ne duhet së pari të rregullojmë të dyja. Ta kemi arbitrazhin e kryen në favor tonin, ta kemi t'ja zvogëlojmë ato humbje apo t'i eliminojmë tërësisht ta kthejmë në një profit. Pastaj privatizimi do të ishte shumë i suksesshëm dhe do të heqë më shumë interesim nga investitorët të ndryshëm. Ju po thoni ta fitoni arbitrazhin, por një arbitrazh më herët nuk është se e fitoi Telekomi, një arbitrazh që e kishte me ZMB. Ju dini është një kontratë që është vlerësuar si e dëmshme realisht, por ajo është kontrata që është bërë, një kontratë që më tutje mbetet në fuqi. Tani me Aksosin, që pra kompania që ka paditur në arbitrazh pikërisht për shkak të dështimit të privatizimit. Cilat janë gjasat që kanë ndarë para që të mbrohet aty, po ata kanë kërkuar shumë dëm shpërblim. Po, ne kam kërkuar një mendim apo një raport nga kompania që në përfaqëson, kompania ligjore, dhe ata punojnë në tarifë në bazë të suksesit. Domethënë nuk marrin asgjë nëse humbim rastin, po fitojnë si përqindje nëse fitojmë rastin. Prandaj për ta është shumë me interes që ta fitojnë rastin, pra. Dhe si e tillë, kur ka marrë raport nga natyra, ata kanë qenë shumë pozitiv që rastin do ta fitojnë, për arsye se gjitha kushtet apo gjitha gjërat janë në favor tonin. Nëse një gjë e tillë ndodh, unë nuk besoj që kompania në fjalë do ta kishte rekomanduar ndryshe, apo do të thoshte ndryshe, prandaj e shoh që jemi në anën e duhur pak më kështu më është komunikuar sepse nuk jam brenda në proces, nuk e di çfarë ndodh brenda, nuk e di çfarë ndodh në arbitrazh. Po kjo informat një raport që vetëm në bazë të asaj jam po flas jam optimist, mirë po ta shohim se çfarë ndodh në situatë. Shpresoj që mos kemi atë dhe humbje të tjera. Kur saktësisht pritet që të përfundojë ky proces për arbitrazh? Apo nuk di mbetet për të përcaktuar? Mbledhja e fundit ka qenë në nëntor, më duket, tash janë të prit për disa vendime, kështu që nuk jam ndjeni se si shkon me kohë, me datë. Dhe është i qartë se nuk do të ketë një shpallje të interesit për privatizim derisa të kryhet kjo procedurë. Absolutisht jo. Ne presim që shpallja të përfundojmë këto dy detyra që i thash pak në të mirë të kompanisë dhe pastaj mund ta konsiderojmë hapjen për privatizim prapë. Të kalojmë tani te energjetika, sepse energjetika është një ndër ta quajmë si thëmbra e akilit, megjithëse Kosova vazhdimisht thuhet se flën mbi thëngjell. Jemi sa 19 vjet pas luftës, edhe me tutje kemi të lashe energjetike. Më në fund, lajmi mirë, pra që është para disa muajsh se kontrata për termocentralën e ri Kosova e re është bërë dhe pritet dhe gjithçka shkon sipas planit që të fillojë ndërtimi i këtij termocentrale, sepse ka hasur në kundërshtime sidomos nga një pjesë e grupeve lobistë të shoqërisë civile, të cilat ju e dini shumë mirë që promovojnë energjinë alternative e të tjera. Ku jemi saktësisht me termocentralin Kosova e re? Të kujtojmë se është kontrata, ndërkontrata e mëdha vetme që është publikuar në pjesa dërmuese saj në websajtin e Ministrisë. Komplet, 100% është publikuar. Mund ta gjej secili. Tani ka pasur interpretime të ndryshme për këtë kontratë, analizat e tjera, do i kushtoj, s'do hym shumë në atë pjesë, na merr një emision të tërë. Por unë dua nga ju të na informoni se ku jemi saktësisht dhe kur pritet të fillojë
ndërtimi i termocentrale? Po, tash jemi kontratat në nënshkruar, ne kemi filluar me punën tonë që na obligon edhe kontrata me rregullu, domethënë siç është për shembull ndarja e minjerës së Thëngjillit nga Keku, pra Thëngjilli do ndahet nga Keku si një entitet i veçantë, dhe zhvillimi i minjerës së re, të cilat parashihet një investim rreth 250 milionë euro që do të jetë prapë në pronësi të qeverisë, pra do të jetë ndërmarrje publike. Këtu kemi filluar hapat e parë mi bojën, tash jemi në kohën ku jemi tu e definu nga do ta merr kahjen minjera e re e Thëngjillit, nga cila anë do të shkojë, ku do të kemi më pak kostën e të ardhmen, ku do të duhet më pak investime që ta realizojmë atë. Qëllimi është që ta sigurojmë edhe për 40 vite furnizimin me Thëngjill për të dy termocentralet, Kosovën B dhe Kosovën e re, si edhe të kemi kapacitet shtesë për eksport apo për shitje të Thëngjillit për nevoja tjera, për shembull industriale. E ke Sharcemin, e ke Ferronickel që kanë në vazhdimsi kërkesë, Maqedonia ka bërë kërkesë zyrtarisht që të furnizojmë sepse kanë dy termocentralet e vogla pa Thëngjill, prandaj potenciali me shit, me eksportu Thëngjill është jashtëzakonisht i madh dhe kemi tash në planin ton e kemi 9 milion ton në vit është kërkesa për termocentralet tona, por minjera është duke punuar që të ketë kapacitet për 15 milion ton. Dhe kjo normalisht është për ta pasur një rezervë shtesë për shitje. Pjesa tjetër është kompania Contour Global ka filluar kudo në botë të takoj kompani të ndryshme. Sigurisht, do të kontraktojnë tani për ndërtimin. Ata do ta hapin tenderin shumë shpejt për kontraktim të ndërtim të termocentralit. Mirë, por nga ana tjetër janë duke shikuar format e financimit. Do të jeti kompanisë përse kanë përzihet kontraktorë. Po, domthonë kompania e çështë qeveria mund të përzihet aty. Jo, domthonë qeveria e shikon si mbikëqyrës. E kemi ne një inxhinier, një kompani inxhinerike që duhet ta kontraktojmë qeveria për ta mbikëqyrë gjithë procesin për të siguruar që çfarëdo që jemi pajtuar, teknologjia, gjë tjetër do të jetë domthonë sipas kontratës. Kurse pjesa Contour gjithashtu ka filluar të shikoj format e financimit, ka filluar kontaktin me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, ka filluar kontaktin me agjencitë ndryshme shtetërore që janë eksportuese, domethënë bankat shtetërore e gjëra të tilla. Pra, është duke punuar në atë aspekt. Nga ana tjetër ne kemi filluar proceset e rritjes së ekipit të projektit në mënyrë që të përballojmë me kërkesat tjera shtesë që vijnë nga projekt. Dhe nëse çdo gjë shkon sipas këtij plani, unë besoj që deri në fund të këtij viti do ta dërgojmë në parlament një pako financiar për garancionin bankar të Bankës Botërore, për ta kaluar me 2/3 të votave dhe mandej në fillim të vitit 2019 të fillojmë me ndërtim. Kjo është plani dhe besoj që sipas kohës shqyrshimit do të qëndrojmë në këtë plan. Shqipi se gjithnjë do i rikthejmë atij konsensusit politik që duhet patjetër. E mira këtij projekti është që i ka përfshirë disa qeveri edhe është punuar nga gjithë. Domthonë mos harrojmë pjesë e madhe punës së bërë më herët. Është zvarritur nga të gjitha qeveritë. Është zvarrit, po në qeverinë e fundit është punuar mjaft shumë në parafrim. Edhe ne normalisht kur erdhëm e bëm pakës edhe më tepër presion në përmirësimin e kushteve dhe arritëm që ta bëjmë më të kënaqshëm projektin dhe vazhduam në nënshkrim që të mos të zgjatim edhe më tepër sepse më të vërtetë Kosova është stërvjetuar. Duhet mbyllur në fakt sipas rekomandimit të Komisionit Evropian. Po, duhet mbyllur. Kemi tashti normalisht në 2023 me momentin që fillon termocentrali kosovare ajo do mbyllet me automatizëm dhe kështu të parashihet. Kështu është parashikimi. Një pyetje që njerëzit e shtrojnë vazhdimisht fakt të çështja e çmimit të energjisë elektrike sepse ka pas deklarime ndryshme në fakt me këtë investim. Një që zgjidhet nuk është se përmbushen gjitha nevojat për energji elektrike, po zgjidhet një pjesë e madhe e problemit. Rritet çmimi i energjisë. Çdo investim në infrastrukturë, një treg privat, çdo investim në infrastrukturë të energjisë, çdo investim, qoftë edhe linja transmisioni që kemi bërë me Shqipëni, është investim në tregun energjetik. Edhe ajo reflektohet në tarifa. Pra edhe kjo, si çdo investim tjetër, qoftë edhe përmirësimi i rrjetit të distribucionit, çkado që futet në treg energjetik, duhet të reflektohet në tarifa. Edhe kjo normalisht reflektohet. Ajo çfarë ne kemi bërë është që reflektimin e tarifë të mos ketë impakt jashtëzakonisht madh. Unë mendoj që me setupin aktual që është bërë marrëveshja, rritja normalisht do të ishte diku rreth 25% pas vitit të 5 të tarifa. Mirë po, nëse nga sot deri në vitin e 5 ne arrijmë të zvogëlojmë gjitha humbjet që kemi, humbjet lidhet ilegale këto në rrjet, atëherë ajo humbje do të balancohej, domethënë rreth 30% janë humbjet, ajo humbje do të balancohej mjaft mirë
me rritjen e tarifës, prandaj do të ishte një rritje simbolike apo fare. Kjo është tendenca jonë, të kemi një aset të ri për 40 vite, të kemi një investim mjaft të madh, shumë serioz, dhe mos kemi reflektim të madh në tarifa. Domethënë aty është qëllimi, aty jemi të punu, përposa asaj ka me pas shumë projekte në eficiencë të energjisë. Edhe kjo ndikon në uljen e konsumit nga qytetarët e energjisë. Për shembull, nëse secili qytetar tash sot do lancu dhe një projekt tjetër, i cili mundson individëve të aplikojnë për një kombinim kredi me grant dhe për të vendosur për shembull panelat solare në shtëpi. Edhe ato panelat solar, tash Kosova ka rregulluar legjislacionin ku mundet energjinë që e prodhon në shtëpi, nëse ka mbi prodhim e deponon në rrjet të kecit. Dhe nëse ka çdo gjë tjetër e konsumon, dhe në momentin që i vjen konsum më i madh, prapë kthen çat energjinë që ka deponu, edhe faturat e rrymës zvoglohen jashtëzakonisht shumë dhe kthimi në investim është jo më shumë se 4 deri në 5 vite. Bile nëse kombinohet me grante dhe më shpejt. Dhe kjo është qëllimi, të kemi sa më shumë shtëpi me panele solare. Pse mos ta shfrytëzojnë, sepse hapësira e kulmeve në shtëpi është një hapësirë që shfrytëzohet pa pagesë, është falas. Edhe nëse Falas me ato panele nuk është janë të lira. Jo, ka rasti çmimi shumë dukshëm. Unë po them, kthimi në investim është 4 vite deri në 5. Dhe 4 vite deri në 5 nuk është keq nëse ti arrin që nga kursimi i energjisë e pagun atë kredi që e merr. Çaja është ideja. E merr një kredi për 5 vite. Po që janë kredi pak më të favorshme. Favorshme, po edhe të shoqëruara me një grant. Pra sot që hapëm këtë programi që u hap dhe thirrët e programi për ekonominë e gjelbërt, pra i cili i ndihmon bizneseve apo individëve që të marrin një kredi dhe i jepet 20% grant, ajo i ndihmon që për 4 deri në 5 vite të kthehet komplet kredia nga kursimet e energjisë që i bën dhe ka sens jashtëzakonisht madh ekonomik, se pastaj ajo ka jashtëgjatësi 25 vite panele solar dhe në 20 vite të shtesë i ki pa pagesë realisht rrymin. Sot kishit takim me kryeministrin dhe ishte edhe një gjerman, një ish-ministër më duket. Ishte një njoftim që po ndërmjetëson si duket për zgjidhje problemin që kemi me Serbinë. Kosova ka një problem të madh me Serbinë. Ata janë pengesë e normalizimit të tregut energjetik, ku dhe Kosova të jetë pjesë e barabartë si gjitha vendet e tjera. Ka një marrëveshje para disa vitesh që është bërë mes Kosovës e Serbisë për energjetike, një marrëveshje që nuk është duke u zbatuar. Kujtojmë ka një investim shumë të madh te linja e interkoneksionit me Shqipërinë. Ju keni folur edhe për një bursë energjetike të përbashkët me qeverinë shqiptare. Por Serbia është pengesë. Kosova humbet 10 milion euro pikërisht nga themi politika destruktive e qeverisë serbe. Konkretisht, çfarë është duke u biseduar dhe zyrtari gjerman çfarë misioni ka këtu? Po, zyrtari gjerman domethënë ishte edhe në Serbi. Detyra e tij është si krye negociator i këtyre indërmjetësimit të punëve mes Kosovës dhe Serbisë sa i përket pjesës së antarësimit të Kosovës në Organizatën Evropiane të Transmisioneve, që thirret ENTSO-I. Kjo organizatë normalisht ka shumë antarë, gjitha shtetet e Evropës janë pjesë antare të kësaj organizate dhe këtu Kosova nuk ju është lejuar për shkak se secili shtet e ka drejtën e vetos. Dhe Kosova nuk ka lejuar Serbia që të jetë pjesë e kësaj organizate që është shumë me rëndësi. Dhe rëndësia kryesore është se nëse ne jemi si entitet, si blok në vete të regjistruar si antar, atëherë çdo tranzit i rrymës i energjisë që kalon në sistemin tonë të transmetimit, atëherë ne e marrim një tarif nga ajo pjesë. Janë diku rreth 10 deri në 12 milion euro në vit, që për momentin Serbia i inkason në emër të Kosovës. Dhe ajo, prandaj është këtu ai presioni që ne duhet sa më shpejt të ndahemi nga kjo pjesë. Pjesa tjetër është edhe normalisht e lidhur me këtë marrëveshje që është nënshkruar para 4 viteve, është e lidhur edhe pagesat qytetarëve të veriut që fillojnë të paguajnë tek një kompani që regjistrohet, pra që do të ketë pronar të jetë një kompani serbe që regjistrohet në veri të Mitrovicës, dhe ajo kompani të fillojë të inkasojë mjetet nga qytetarët e veriut për energji dhe ne mos vazhdojnë të paguajmë për ta. Dhe kjo është pjesa që ne jemi duke punuar tash. Unë besoj që kemi arritur marrëveshjen në regjistrimin e kompanisë, në fjalë. Tash pala gjermane e komunikon atë mesazh, domethënë është ndërmjetësues në këtë aspekt dhe në fakt takimi ishte shumë i mirë, shumë pozitiv. Nuk ishte pritur aq mirë në Serbi, na tha edhe sot, domethënë kishte pasur probleme atje pak më të mëdha në kuptimin e këtij ndërmjetësimi, por po presim që me problemet që në shkaktu kohët e fundit me operatorën evropian të transmisioneve, ne do të kemi pak një lëvizje më pozitive në ndarje të këtyre bllokeve, pra të bëhemi antar të ENTSO-is.
Kjo është çështje e ndjeshme dhe formimi i kompanisë, sepse është një marrëveshje që është kritikuar në fakt mënyrën si është bërë, po hajde jep një zgjidhje, edhe në atë zgjidhje prap serbët i drejtojnë shigjetën nga pjesa politike. Jo, kemi edhe Telekomi ka qenë njëjtin problem. Edhe Telekomi është themeluar një kompani në veri për Telekom. Mirë, edhe bashkë kam dashur mi shiku situatën se ku është Telekomi. Edhe kam kërkuar nga administrata tatimore e Kosovës çfarë ka bërë Telekomi sa i përket të punësuarve dhe pagesës së tatimeve. Dhe u çudita kur i pash që në listën që është paguhen tatime dhe pensione janë diku rreth 130 punëtorë. Do të thonë që është një gjë shumë e mirë. Ata paguajnë në buxhetin e Republikës së Kosovës tatimet dhe pensionet për 130 punëtorë. Përposa asaj ishin disa qindra mijë euro tatime në mbi fitime dhe tatime të ndryshme. Pra, vazhdon Telekomi në anën e Mitrovicisë Veriore ka filluar të futet në sistem duke i respektuar institucionet e vendit. Dhe kjo është qëllimi jon final. Mbi gjitha, në momentin që regjistrohet kompania në veri, e plotson aplikacionin e Agjencionit të Regjistrimit të Bizneseve, që është agjencion ku shihet logo Kosovës, shkruan Republika Kosovës, dhe i lëshohet certifikata biznesit ku shihet Republika, sistema jon dhe shkruan Republika Kosovës. Prandaj, ajo është më rëndësi për ne që ata e pranojnë dhe operojnë në biznes që është shumë mirë, faktikisht është integrim në vend. Dhe këto duhet ta kemi synim. Nuk është më rëndësi si procesi si shkon, më rëndësi është qëllimi final a arrihet apo jo. Dhe që njerëzit ta paguajnë sa e shpenzojnë energjinë. Kjo është një hapësirë edhe abuzimi komercial, sepse Trajo Energji që kanë paguar pjesa tjetër, derisa reagoi ombudspersoni, pastaj reagoi vendosi gjykata dhe fare në fund erdhëm në një situatë që ju thatë më herët, dhe qeveria ndaj 1 milion euro për të kaluar përkohësisht problemin, sepse nuk është kaq e thjeshtë. Reagimi ka qenë i parë imi realisht. Kur ka marrë dhe kam pa që nuk është normale që të paguën një popullata për një pjesë të vogël të Kosovës, të cilët duhet normalisht të paguajnë energji dhe nuk është në rregull. Unë jam çudit me të drejtën se si kanë kalu ndoshta 2 qeveri që nga momenti ku kanë fillu me implementu tarifat përmes KEC-it dhe ishte fituar një komfort duke i faturuar të gjithë pa pasur ndonjë tendencë të luftohet kjo punë në vazhdimsi derisa të arrijë qëllimin që të heqim nga tarifa. Unë e kuptoj që ajo ka qenë forma më e lehta dhe normalisht ka qenë forma që i ka krijuar komfort qeverisë që të jetë më pasiv. Mirë, për në momentin që u prish ky komfort, tash kanë filluar me qenë shumë më aktiv të gjithë aktorët që e mbolojnë fushën e energjisë, në mënyrë që ta zgjidhin problemin, të përfshirë edhe ndërkombëtarët, që është shumë e rëndësishme, të përfshirë edhe Komisionin Evropian. Kisha një telefonat me drejtorin e përgjithshëm të u destabilizua pak situata. U destabilizua normalisht. Shtojmë këtu edhe rënjën e bllokut B2 që ra një ditë dhe pastaj u shtuan reduktimet. Po normalisht ajo ishte shumë e përkohshme derisa u rregullu problemi, po ajo çka është më e rëndësishme është që ne kemi vendosur që të mos jemi konsistent pra me atë që ka ndodhur 5 vite të fundit, dhe vendosëm që të marrim disa hapa që rezultati nuk ishte i qartë a do të jetë shumë për të mirë apo shumë për të keq, por qëllimi ishte që ta krijojmë një zhurmë që të paraqitemi në interesat edhe të Komisionit Evropian, edhe në interesat e ENCI-së të gjithëve. Prandaj, me atë zhurmë që krijuam ishte tërheqja e energjisë, normalisht për ta furnizuar veriun. Ajo saktësisht për furnizim me veriun, nuk është tërheqja energjia për furnizim të pjesës tjetër të Kosovës. Dhe kjo shkaktoi probleme fillimisht tek Serbia, sepse ne në hartën të ENCI-së, ku të heqim energji Kosova, figuron që Serbia është duke luajtur lojën. Prandaj formalisht në tutje. Zyrtarisht janë ata. Prandaj ky ishte qëllimi që ata realisht ta shohin që kujdes, nuk është fair çfarë po ndodh. Janë rreth 20 milion euro që ne dëmtohemi apo potencialisht i kishim marrë për shkak të këtij problemi merr Serbia apo dikush tjetër në veri, dhe kjo nuk është lojë si duhet luhet. Duhet jemi pak më fair në këtë aspekt. Unë besoj që ka pasur ndikim, ka luajtur rol. Ishte lajm, isha në kanalin e televizionit e pashë këtë lajm. Një mikuimi në Indi ma dërgoi një lajm nga India Times, pra gjithka kudo në botë u bë lajm tërheqja e energjisë,
dhe u arrit ai qëllimi që ne kishim ekspozim dhe tash jemi duke diskutuar dhe negociuar që si ta zgjidhim problemin. 1 milion euro që nda është prapë shumë vështirë dhe për kryeministrin. Prapë ato nga taksa paguesit mirë, nga buxheti i shtetit. Absolutisht, domethënë nuk është lehtë edhe për kryeministrin të merr vendim tillë, mirë po ka qenë kërkesë specifike e presidentit të NCI-s te kryeministri me qëllim që me shpresë dhe qëllim që do ta zgjidhim problemin shumë shpejt sepse kemi arritur ato objektivat për ta zgjidhur këtë problem. Dhe këtu është qëllimi. Në kuadër të këtyre diskutimeve do të zgjidhet çështja e linjës së interkoneksionit, është një investim i madh që është bërë aty. Tash interkoneksioni me Shqipëri është i gatshëm, ne e dimë. Është i gatshëm po. Edhe ajo mund të futën funksion brenda 1 minute. Mirë po, së pari duhet ta zgjidhim problemin sepse po e aktivizojmë në linjën e interkoneksionit, janë diku rreth 2 milion euro shtesë që Serbia i inkason në emër të Kosovës për tranzitin e rrymës me Shqipëri. Ne kemi jashtëzakonisht nevojë për atë linjë transmisionit. Sot Shqipëria ka mbi prodhim të energjisë. Pra ne investon, Serbia fiton. Prandaj, kjo është qëllimi që nuk është aktivizuar për të mos lejuar ajo gjë. Sot Serbia ka mbi prodhim të Shqipëria ka mbi prodhim të energjisë, ka potencial jashtëzakonisht madh që na komplet mi transportu ka Kosova, mi çu nëpër Evropë. Ose kanë burimin ujor kryesisht. Edhe nuk e bëjmë një gjë tillë, s'mund ta bëjmë, kemi kapacitet të limitueshme, nuk mund ta dërgojmë nga 400 kW që po dërgojmë nga 220 dhe si rezultat edhe aty ka dome të ndryshme. Ka mundësi që Shqipëria e Kosova s'arrin dot të bëjë një zgjidhje në këtë realitet gjeopolitik të Ballkanit. Ajo mund të bëhet zgjidhje, po them mund të aktivizohet, por do të ketë ndihmë në dome financiare për ne. Prandaj kemi lënë për të shmangur dëmet. Për gjetur një zgjidhje përmes Shqipëria është antare gjitha mekanizmave. Po është, edhe vazhdimisht tash me qenë ferm, Shqipëria vazhdimisht e ngrit këtë çështje në NCI, në Organizatën Evropiane të Transmisioneve. Vazhdimisht e ngrit si problem që Serbia po bën probleme te Kosova, kështu që edhe minutat e takimeve që i kom pa të gjitha TSO-ve e kam pa që Shqipëria e ngrit zërin, nuk është që qëndrojnë pasiv në atë aspekt. Kështu që është interes i përbashkët, ne tregun e përbashkët me Shqipëri e aktivizojmë vetëm kur aktivizohet kjo linjë, prandaj është me rëndësi edhe jetike për të dy vendet që ta kemi të aktivizuar. Unë sipas lëvizjeve që kanë ndodhur, besoj që deri në qershor, kam thonë edhe më herët edhe para 3-4 muajve që në qershor presim u rregullu kjo punë. Dhe prapë jam shumë optimist që në qershor të këtij viti ne do të rregullojmë këtë pjesën e antarësimit në NCI. Në qershor, atëherë shohim të presim. Nga fundi i kësaj interviste është një ligj për investimet strategjike, ju dini që më herët, pra në qeverinë e kaluar, realisht a janë duke parë efektet e këtij ligji? Po. Siç e dinë, domethënë ligji ka kaluar në qeverinë e kaluar, është e vërtetë. Është ligj mjaft i mirë, edhe është ligj që është kërkuar shumë vite më herët. Tash i ka 1 muaj që është finalizuar ky ligj, sepse legjislacioni sekondar ka munguar dhe tash është finalizuar komplet. Edhe kemi pritur një projekt të parë që ka ndodhur para një jave. Interesimi tash është shumë i madh, sidomos në fushën e minierave për ta shfrytzuar këtë ligj, në fushën e energjisë, ka projekte të tjera që po kërkojnë edhe në fushat e agrobiznes apo gjëra të tilla. Prandaj ky ligj i jep mundësi Kosovës që të tërheqë investitorë të mëdhaj, serioz, sepse duhet një vlerë mbi 30 milion euro të investohet dhe i tërheq të futen në negociata direkte. Ne e dimë që shumë shpesh neve na ka ndodhur që në hapjen e tenderave, në çfarë do aseti strategjik të vendit, kemi tërhequr edhe kompani jo serioze, kemi tërhequr kompani spekulative që në fund rasti po bëjnë arbitrazh, konkurrojnë kushdon. Edhe tashti me këtë ligj, nëse shfrytëzohet mirë si duhet, ne kemi hapësirë që të shkojmë në kompani që janë top brandet në botë. Ta që negociat direkt qeveria. Futet negociata direkte dhe ta zhvillon tamam vendin se si duhet. Do përdor dhe për Brezovicën një ligj i tillë, pra do shfrytëzohet kjo mundësi ligjore apo? Po, ka mundësi. Jo, ka mundësi sepse është projekt jashtëzakonisht i madh, ka qindra miliona euro parashien të jenë investime, prandaj mund të shfrytëzohet edhe për Brezovicë. Mund të shfrytëzohet edhe për çfarë do projekti tjetër madhor që është për vendin e interes të vendit. Unë shoh shumë potencial të mirë me minierë, për shembull. Kosova ka 11 zona me interes të veçantë që i ka deklaruar qeveria në vitin 2009, që nga ai moment nuk guxon të preken ato zona dhe tash jemi të interesuar që ta zhvillojmë industrinë minerare dhe t'i hapim ato zona për investime. Dhe një formë e investimit aty do të jetë përmes investimeve strategjike, sepse ka interes nga kompani me renome botërore. Domthonë qëllimi jam është të sjellim kompani. Arsyeja pse isha në Kanada është të sjellim kompani që janë
top brandet në fushën e minierave. Dhe mos kemi eksperiencat këqija me ta. Keni punuar, keni drejtuar agjencinë për investimet e huaja, keni një përvojë goxha të madhe aty. Por në kontaktet me investitorët, megjithatë se pjesa ligjore mund të jetë oferta, tatimet e ulta e tjera, pra janë disa gjëra të mira për investitorët, por kemi edhe pjesë tjetër, kemi çështjen e sundimit ligjit, çështjen e pronësisë të tjera, pra jo korrupsioni, burokracia dhe gjitha ato është pak vështirë me njerë që të eliminohen. Dhe këto investitorët i hasin vazhdimisht, kemi parë shembuj konkret, kemi parë shembuj si jo vetëm investitorët e huaj që kanë ardhur këtu, s'kan arritur që të stacionohen në Kosovë, por edhe investitorë vendor e kanë zhvendosur biznesin e tyre në vendet fqinj që kanë dhënë mundësi më të mira. Aja ndoshta është një rast i izoluar, nuk është që në raste të vazhdueshme apo të shpeshta. Unë vazhdimisht edhe investitorëve të huaj kam thonë që nëse vendosni marrë në Kosovë, të lutem shfrytëzoni kanalet zyrtare. Është Agjencia për Investime dhe për Krajt e Ndërmarrjeve, është Ministria, edhe ne duhet të qëndrojmë afër që nga dita e parë deri në fund, derisa të fillon investimi apo edhe pastaj përmes shërbimeve aftercare. Pra është më rëndësi që investitorët të bashkëpunojnë me institucionet. Edhe kur ne i rrim afër, atëherë çdo gjë tjetër eliminohet për keqpërdorime të mundshme siç janë korrupsioni apo diçka tjetër. Kjo praktik duhet të shfrytëzohet edhe nga investitorët të huaj, por edhe nga ne si qeveri duhet të qëndrojmë më tepër afër investitorëve në mënyrë që të ikim atyre problemeve të mundshme që i përmendëm. Unë besoj që rastet që janë të limituara, ka pas përvoja të këqija, por tash janë zvogëluar shumë. Me të vërtetë po funksionon më mirë çdo gjë, nuk po them këtë qeveri apo të kaluarën, po them me vite çdo gjë është përmirësuar nga secila qeveri në vazhdimsi. Prandaj unë besoj që në atë pjesën e sundimit ligjit ka probleme ndoshta në zhagitjen e rastit nga gjykata që merr vite kohë, aty është problemi shumë i madh, por jo që marrin ndoshta vendime të gabuara gjithmonë. Ta përmbyllim me që është bisedë për ekonominë kryesisht me shifra, edhe në website-in tuaj të ministrisë janë ato shifrat kryesore që tregojnë pra GDP-ja e tjera, importi, eksporti. Jemi një ekonomi e varur nga importe, 3 miliard euro. 3 miliard euro. Eksporti është i vogël, është 378 milion, 320 milion, pra po bëj krahasimet mes viteve për investimet e huaja direkte, janë nëntor 2017 270 milion, tani shifrat e si vetëm nuk janë edhe më tutje, ndoshta do dalin pak më vonë. Papunësinë ju e dini që e kemi në nivele goxha të larta. Për janë treguesit. Kështu që megjithëse ju jeni ministri i zhvillimit ekonomik, do thotë se ju tani do e ngjallni ekonomisë, janë disa ministri, nuk është vetëm qeveria, janë edhe pushtetet lokale, gjithë ato kur ti mbledhim së bashku e japin atë koloritin politik dhe institucional. Po, unë besoj që do të shohim periudhë më të mira në vitet e ardhshme. Arsyeja është e thjeshtë, do të kemi investimin më të madh që ka ndodhur ndonjëherë në Kosovë në fushën e energjisë. Që ai investim normalisht që do të ndikon në rritje të GDP-s, vetëm ai si investim total do të rritet diku rreth 2%. Pastaj kemi projekte jashtëzakonisht të mëdha në fushën e energjisë, projekte të tjera, si rehabilitimi i Kosovës B që ka deri në 300 milion euro, si në eficiencë të energjisë që janë qindra miliona euro që do të futen me kohë. Pastaj investimet që përmenden në fushën e minierave, nëse aktivizojmë 19 zona apo 19 miniera plus Trepçën, gjitha këto janë aktivitete jashtëzakonisht të mëdha dhe të rëndësishme për vendin, si për nga investimet e huaja, si për nga rritja e punësimit, por çka është më rëndësi, kur gjitha këto aktivizohen është edhe rritja e eksportit apo rregullimi i bilancit tregtar. Pra vetëm me këto projekte unë shoh që të kemi një rritje të GDP-s të mjaftueshme që ta kthejmë edhe ta përmirësojmë edhe punësimin. Pastaj janë politikat fiskale. Mos të harroni, kjo qeveri ka marrë menjëherë hapa konkret për të rregulluar tregun, sidomos te kompanitë prodhuese, sepse kompanitë prodhuese në vazhdimsi janë ballafaquar me probleme të ndryshme sa i përket pagesës paraprakisht të tatimeve, të TVSH-s, janë akciza për naftë ku përdoret për prodhime, gjitha këto pra janë rregulluar menjëherë në muajt të parë të qeverisë dhe akoma tash ka hapësirë që janë duke diskutuar në Këshill Ekonomik pra të vendit për të shikuar mundësi të tjera për të ndihmuar bizneseve. Pra kjo kompani është jashtëzakonisht shumë pro biznesore. Kjo qeveri, prandaj edhe besoj që do të ketë lëvizje pozitive në këtë aspekt, do të shohim numra më të mirë në vitet e ardhshme. Ndoshta jo në 2018,
po nga 2019 jam shumë optimist se do të kemi numra më të mirë. Gjithnjë nëse kemi një stabilitet politik. Ajo është kriteri kryesor, gjithmonë supozimi është që do të ketë stabilitet. Faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit shumë edhe për ftesën. Ishte Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka që ndronë me tutje me programin vazhdim të Televizionit Publik të Kosovës.